Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u rishfaq krah kandidatit për Bashkinë e Tiranës, Halim Kosova, me të cilin nuk ishte parë që ditën kur e zyrtarizoi si kandidat. Gjatë një takimi me të rinj, Basha tha se problemi nuk e ka me të majtët, por me papunësinë. Që me të njëjtin inat që i përvishet kryetarit të opozitës, ti përvishesh të papunësisë. Po pse e bën këtë? Sepse nuk është prioritet punësimi i rinisë, nuk është prioritet punësimi juaj. U premtuan 300.000 vende pune. Duke folur mbi premtimet e kundërshtarëve politik, Basha i krahasoi ato me fast foodet. Fytyra e vërtet e politikanit, e vendimarrësit, e leadershipit është ajo që duhet të shikoni. Ta shikoni në sy, ta dëgjoni me kujdes, ta kuptoni nëse po ju flet me zemër apo e ka sa për të hedhur radhën që ta kapin këto kamerat e ta nxjerrin sinkronin natën televizor për të turbulluar dhe marrë mendjet e njerëzve. Kjo e dyta është fast food. Dhe njësoj si fast foodi ju mbush barkun për një natë, por ju bën keq për shëndetin tuaj. Kandidati i djathtë Halim Kosova e nisi me batuta për shefin e tij, duke i kërkuar atij të jap llogari çfarë nuk ka bërë në këto vite. Jemi këtu bashkë me zotin Basha. Qaj dhe api logarit, qa s'ka bo? Kena të njëtët ideale, kena të njëtët përkushime për ju, me një ndryshim, në qovë sa të, politika ka pëngu, si një konkurant, si një kryeministri që verisashme, unë, në pozitën e një menagerit të qytetit, do t'jem më pranë jush, do përdor të gjitha mënyrat që kam përdor në 5.000 vjetë sistemi shëndetësor, duke bashkëpunu me çdo lloj force politike, nuk më mërzit të shqiptarën, nuk më vjeron të shqiptarën, mjafto që të gjithë ta mundësit që Bashkia Tiranës ka në dispozicion të vinë tek ju. Ndërsa kreu në detyri Bashkisë Tiranës dhe kryetari opozitës Lulzim Basha, nuk është seju akuzat për mazhorancën, për persona në administrat, apo edhe deputetë inkriminuar.